Një mbrëmje artistike festive u zhvillua në Teatrin Migjeni në kuadër të edicionit të 6 të aktivitetit ku e more emrin Malësia Malle, që përkojnë me 30 vjetorin e shoqatës Kënga Jon dhe në nderim të 115 vjetorit të ngritjes së flamurit në Deqiq nga Det Gjon Luli, duke bashkuar artistë të njohur dhe publikun në një natë kushtuar traditës dhe identitetit. Kulmi i kësaj mbrëmjeje ishte nderimi i këngëtarit të muzikës popullore Rok Xhelaj me titullin qytetar nderi Malësisë së Malle, si vlerësim për kontributin e tij në ruajtjen e këngës dhe kulturës së zonës. Kjo ishte ideja ime që nëpërmjet kësaj logoje ose kësaj gjetje artistike, ku marrin Malësia Malle, paktën një herë në 5 vjet ta promovoj këtë ide artistike dhe besoj që diçka ja kanë arritur qëllimin. Këto 2-3 vjet janë dy gjëra shumë të rëndësishme prapë që ka ndodhur Malësia Malle. Është futur xhubleta në UNESCO, njëkohësisht edhe lahuta e Malësisë Malle po prapë në UNESCO. Në skenë u ngjitën edhe emra të njohur si Irini Qeriako, Çun Lajçi, artistë e Teatrit Migjeni e të tjerë. Kur unë kam shkuar në shumë festivale botërore, në shumë shtete, dhe shtetet aty organizojnë aktivitetet të panumërta. Këtu janë ullur këto aktivitetet. Kisha shumë dëshirë sonte ta këndoja pikërisht në këtë teatr, pikërisht në këtë teatr ku realizova rolin tim të parë, Opera Mrika, në moshën 16 vjeçe. Shumë kënaqësi, ishte një festë e vërtet sonte, kjo çfaqe, një festë ku shpalosën në fakt shumë vlera. Ishte një natë shumë emocionuese, ishte një maraton e gjatë, sepse pjesëmarrja ishte e larmishme nga gjitha zonat. Pa diskutim që isha e lumtur të isha si nuse Malësie. Aktiviteti u organizua nga shoqata kulturore Kënga Jon në bashkëpunim me Radio Televizionin Publik Shqiptar, ndërsa koncerti do të transmetohet së shpejti në rrjetin publik.